Tirana është gati për të pritur koncertin e Nikos Vertis, si planifikuar për mbrëmjen e 25 majit në stadiumin Air Albania, teksa këngëtari grek kanë bërritur këtë të mërkur në kryeqytetin shqiptar. Vizitën e parë këngëtari e ka bërë në bashkinë e kryeqytetit, ku është pritur nga kryetari Erjon Veliaj, me të cilin ka zbuluar edhe një lidhje mjaft interesante të tij me Shqipërinë. Ai zbuloi se emri i vërtetë është Nikos Arvaniti dhe duke konfirmuar kështu për origjinën e tij arvanitase, ndërsa Veliaj theksoi se gjithçka është gati për koncertin e 25 majit. Përgatitjet po shkojnë perfekt, ne përgatitemi për koncertin nesër, edhe mezi presim t'ju shohim të gjithëve tek Arena Kombëtare dhe besoj që do të kënaqemi, do të kemi një mbrëmje të paharruar. Por ajo që nuk dini është që emri i artit është Nikos Vertis, ndërkohë që emri i vërtet është Nikos Arvanitidis. Kështu që për gjithë arvanitasit dhe për gjithë ata që njohin historinë e shqiptarëve të Greqisë dhe gjithë raportet, edhe mbi emrin yt është një kujtesë që ka më shumë gjëra që na bashkojnë sesa gjëra që na ndajnë. Nga ana tjetër, këngëtari grek Nikos Vertis tha se ka mbetur i befasuar nga dita e tij e parë në Tiranë, teksa nuk ngurroi të komplimentojë edhe punën e bërë nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Me një karrierë mjaft të suksesshme në mbar botën, Nikos Vertis është i njohur sidomos për hitin Thelon Amenioseis, që sot shënon 195 milion klikime në YouTube, duke u bërë kënga greke më e dëgjuar.